Vê-te-me bem, chacá. Vê-te-me rende a cortiça. Nga acredita dinge, chacás, com chiprino, nha mandi. Che vê-te rende a ban. Paloni, che esclichen, zemra, mas pretendo. Recorde Guinness do Artiem. Ç'ke Milori? Çfarë gruaje? Vazhdoi t'jemi marrosur pasaj dhe pse ajo më trajton sikur nuk ekzistoj. Dhe ka një mos profili ndaj shakave të mia dhe mendon se un kundërboj më keq se gropa e plerave të gatit i dor. Po po, vazhdoni ju të talleni me mua të shkretin. Do të përkeqësohet. Pastaj duhet të shkoj të pastroj banjët e shkollës. Ishte ora historisë që e bëj me Hutchinson dhe po flisnim për një far Casanova. Por unë nuk po qëndrohesha dot. Ai pluri i shkumcit e bëri Lorin të duket gati hynore. Giacomo Girolamo Casanova. Student juridiku, doktor, muzikant dhe një karrierë të shkurtër në kish. Përveç të tjerë, sot ai njihet më së tepërmi për reputacionin e tij, me që kishte shumë të dashura. Nëse ai do të kishte njohur Lorin, ai do të kishte dashur vetëm atë. Zoti Casanova ishte gjithashtu edhe një shkrimtar librash. Pra klasa, si detyrë shtëpie, dua që të më kërkoni rreth jetës së Zotit Casanova, duke u përqendruar më shumë tek shkrimet e tij se tek dashuritë e tij. Tha dashurit? Po, zënjet, do me thënë të dashurat. Është diçka që ju të dy nuk keni për ta pasur kur. Mbyll atë sqep ti, Larkin. Sa e bukur. Mirë dita, drejtori De Rosa. Ju lutem shumë, klasa, përshëndetni drejtorin De Rosa. Mirë dita, drejtori De Rosa. Klasa, mos u egzaltoni kaj shumë. Duat ju prezentoj me Shirley Taskerin, e cila është transferuar këtu nga shkolla Musa Ufi. Përshëndetni Shirley në klasa. Mirë dita, Shirley. Mirë dita, Shirley. Pavarësisht mungesës e entuziazmit klasës, jam i bindur se Shirley shpejt do të ndjehet si në shtëpinë e vet. Dhe nuk do të bëhet subjekti ndonjë rituali idiot mirëseardhës. Mos u nxitoni shumë. Siç tashmë dini të gjithë, pasioni im i madh është të krijoj vazo qeramike. Dhe doja t'u njoftoja që koleksioni im do të prezantohet në sallën kryesore duke filluar sot për një javë rresht. Sa mirë që drejtori De Rosa na solli koleksionin e tij të paçmushëm. Thoni faleminderit, klasa. Faleminderit, klasa. Përshëndetje, unë jam Andi Larkin. Shaka Gjiu, më i madhi botës. O, ashtu? Si thua, sigur të të bëj pacientin e urgjencës më të madhë të botës. Duhet a kishim thënë, Shirley. Andi e quan vetën një Shaka Gjiu shumë të madhë, por ai nuk është dhe aq e rrezikshëm. Në rregull, por nëse më bën përsëri një gjë të tillë, ti rroj Shakaja. Se vetë do jeti vdekur. Bukur. Do të thuash, e që mëndur? Andi Larkin, si mund të bëje këto një të porsa ardhur e të pafajshme? Ti si e gjë tjetër vese një budala me brirë. Më nervozon. Kaq shumë sa që mund të... Mos u trego budala, ajo vërtet që mëndet pas meje. Hiqe atë ngërdheshje idiote nga ftyra, Larkin. Ajo vajzë, hëngria të shaka idiote vetëm se ka ardhur e re këtu. Shiko, Greg, nëse nuk i kritikon më shakat e mija, të premtoj që zdo të merre më kur me ty. D'akord? Mirë pra. Timor, more Timor. Më duhet ta pranoj që ishte mjaft gazmore. Nuk e kam parë Andin të dal kaq budalla që kur shkolla e deklaroi të jashtëligjshëm ditën e 1 prillit. Çka erë të mërshme? Është kopshtar i shkollës. Wow, mua pa më lëtojnë sytë, sa e shpifur. Kështu i vjen era gjithmon këti kopshtarit? Më duket se humbëm. Herën tjetër që këndër mund t'i bësh në një shaka Gregut, më lajmë rosi fillim. Wow, qëfar erë, në mbyti farë në tërbo. Wow, shhh,
Lori që nga jashtë me shoqet e saj. Me siguri që po ju tregon se sa keq ndihet që më bërtiti në atë mënyrë. Dëgjoj pak. Varet se çfarë ka qenë duke bërë, por nuk besoj se ai dhe Dushi kanë marrëdhënie të mira. Problemi i ti nuk është vetëm era e keqe. Ai dhe fut gishtat në hund. Do një dit do t'i fus të gjitha për një herësh. Vajza, sa shumë që i vjen era e gojës. Para se të më afroj, kisha flokët e drejt. Dhe ai gjithmonë rri duke e kruajtur. Do një herë më vjen dërmund t'i jap një banane. Më duket se që nga komplet dështak. Ashtu është. Por i e për dorë, ama. Ha? Pacim, shihemi, meri një letë, mirë pafshim. Nuk mund të besoj që Lori tha të gjëra për mua. Unë nuk i fus gishtat në unë, apo të rritë duke u kruajtur. Vetëm kur s'ka njëri e rotull. Qfar? Thash që ti gjithmonë e lan trupin. Dhe goja ime nuk mban erë. Pra, përsi tha gjitha të gjëra për mua. Vazot e drejtorit janë i metaforë për lidhjen time me Lorin. Ajo që nisi me pritshmëri dhe premtime të mëdhaja, përfundoi e shpërfituar dhe thjesht e shëmtuar. Por mjaft më, u tregova budalla për herën e fundit. Ka ardhur koha që të kthej faqen. Është e mahnitshme. Tani që e harrova Lorin, ndihem shumë mirë. S'ka më thyrje zemre, dirësi ti e duash e pështjellim ndjenjash. Kam frikë se e pështjellim po më kthehet. Duhet të largohem nga këto gjëra. Atëherë, çfarë do të thuash me mori fund? Më lexo buzët. Kjo mbaroi. Po pra, do ta besoj kur ta shoh vet këtë. Mirëmëngjes, Andy. Oh. Wow, jam i befasuar. Por nuk besoj se ti do ta mbash këtë premtim deri në dark. Saroni plasa, detyrat e shtëpis për Kazanovën duhet të dërzohen për pak dit. E kisha arruar fare. Përse nuk vjen nga targë nga shtëpia ime që të punojmë detyrën bashkë? Andy, kam gjetur një faqe webi e cila i dedikohet vetëm Kazanovës. Nëse do adresën unë mund të... e di, të ta jap. Çfarë paska, Andy? Si mund të bësh këtë pyetje? Si fillimi jep shenja, jep shpresa për të ardhmen, pasta jashke lëndrat me atë këmbën e vogël numër 34 që ke. Ti je një shtrij gjakftohët edhe pas një ndjenj. Si e kisht adresën ajo faqa? Shjeni më vonë! Oh, çfarë halli ka ai? Duhet të jetë mërzitur që i bërtit ashtu dje, por se di sepse? Unë gjithmonë i kam bërtitur e ti ashtu. A, po, dhe e kam merituar çdo të bërtitur. E pse e vret mendjen? Ai është vetëm një hal në sy. Në sy? Unë po mendoja për një vend tjetër. Hey, dëgjoni pak. Kazanova ka shkruar kujtimet e veta dhe e ka titulluar Histoire de ma vie. Besoj se ai do të ketë qenë shumë ambicioz. Patyshim, do të thotë Historia e jetës sime. Sa e mërzitshme. Ndoshta. Por nëse dashnori më i madh i botës shkroi kujtimet e tij, atëherë dhe unë mund ta bëj këtë të fundit. Ti deni do të kesh nderin të dokumentosh çdo gjë që unë do të bëj. Merre atë video regjistrues. Kjo është historia e një prej shakaxhijve. E shakaxhijut më të madh të botës, Andy Larkin. Çdo gjë filloi në një shtëpi modeste dy katëshe, në një qytet të vogël kanadez të quajtur Gaglin Lindor. Ti le them, o Michael, mërzia. Ndoshta Andy Larkin mundet ta përshkruaj ambientin e shakave me fjalët e tij. Zoti Larkin, ju jeni një nxënës shkolle. A mundet të na thoni diçka për shokët tuaj të klasës, për shembull për Deni Piketin? Deni Piketi është era që shtyn velat e mia, ngjitsi që ngjit mendimet me shakat e mia. Pik. Mirë? Po. Pikërisht. Vazhdojmë atëherë. Peter Liku dhe Andrea Liqi? Idiota! Lori McNay? Apo, e mrekullueshmja, e lavdishmja, e shkëlqyra, Lori McNay! Mani ju të keqe, kruan hundët dhe prapanicën, idiot! A? Pra, zoti Larkin, a keni mëndjenja për Lori McNayn? Jo as pak, dhe besoj se ju më keni borgj $1. Po ajo vajzare, Shirley Taskeri... Po, priti bëj një listë defekteve të saj. Ajo ka një temperament të keq dhe tregon shumë ashpër ndaj meje. Tani, cilësitë e saj të mira. Po e lëmbosh të pjesë. Mua më duket e lezetshme. Hey, kujtimet e kujt po regjistrojmë ne?
Hej, Andi! Sa shumë gjeloze jam për ty, Lori. Sa do doja që Andi të më ignoronte edhe mua. S'është për të qeshur. Unë nuk do të lejoj që të ignorohem kështu nga Andi Larkin. Në të vërtet, ky ignorimi i ti sikur e bën ato të duket më të rrehqës. Le ta pranojmë, Martin Bonuiku është pak si idiot. Ai ishte vetmi në klasë që e dëgjon mësimin nga fillimi deri në fund. Ai ishte gjithmonë i ngjitur pas karikës së tij. Por sot do të ngjitet me të vërtet. Për pak sa nuk më la zemra se si afrohet ajo pa u ndier fare. I hedhim edhe pak uthull kësaj sotës këtu me limon. Fitova unë, se do me thonë, kuri i thyen gërshërët. Jo, fitova unë se grushti im do të ta thyej kokën. Kush jam? Çkemi Larkin, dukesh pak i etur. Pije një glëngë, ose pije të gjithë. Operacioni surprizë për 5, 4, 3. Hej, Andi, thash mos kishe nevoj për shoqëri. Ups. Hej, tini urgentis prej aty. Babi, a mund të të pyes për diçka? Po, sigurisht, Andi, më pyet ç'të duash. Ka lidhje me vajzat. Shiko këtu, është një dokumentar shumë i bukur të CBC asonde rreth riprodhimit. Do me thënë është me zogjë, me bletë, me... E trishtueshme. Jo, babi, unë doja të dija sepse, sa më shumë ta njërosh një vajz, aq më shumë ta afrohet ajo. Më falë, Andi, por ke pyetur personin e gabuar. Nuk kam njëruar kur as një vajz. Kisha frikë se do të mbetesha vetëm për gjithmonë. Qfar do të thuash me këtë? U martove me mua se nuk ishe me këtë martoheshe? Nuk ishte plotësisht kështu, zemër, unë... E po, si është atëherë? Unë... Po, shiko e dashur, këngët e gurmazit të veriu do t'jepet sonte, është e preferuara jote. Çkemi, shaka mjeshtri, e mora vesh për Lorin, ditë këqia ndë nga zyra. Lëre fare atë, po shikoja pak faqen e Kazanovës dhe thoshe se, përveç se ishte batakçi dhe horë, kishte edhe dy vajzat i jashtëligjshme, po prap njerëzit e donin ama. Po, edhe pse Kazanova i trajtonte njerëzit si plera, përsëri ishte interesant. Yll, në këtë rast nuk i vë faj zonjave. E, ja pra, prandaj Lori pas ka filluar të virë rrotull meje. Sepse e trajton si plerë? Jo, sepse unë po tregojmë indiferent ka është i saj. Se kam bërë kur më parë dhe tani e po të shmëndet pas meje. Po ti po e trajton si plerë? Jo, thjesht po shillem si yll. A të besojë Deni? Kur jergavitesha pas Lorit, ajo smijet e fare syt. Por tani që po i ri unë ftohtë asaj, e kam agjepsur si me një shkop magjik. Hej, duhet ta regjistrojmë këtë për t'ia treguar brezave të ardhshëm. Deni, nesër do të regjistrosh çdo gjë që do të bëj Lori. Nuk e di, më duket pak si... Më ke një dollar borxh. Ku e lash kamerën? Ajo faqe e Kazanovës shpresoj të t'ke ndihmuar, Andi. Po ti, mos ke vendosur që të mos më flasësh më kur, Andi? E, po, ndoshta, jo për gjithmonë. Oh, Andi, pra ti vazhdon të më kesh qef. Të mos nxitohemi. Mund të flasë her pas here nëse ti e pranon që unë jam gjeniu më i madh i shakave. Mirë, Andi. Ti e një gjeni i shakave. Dhe, nëse më ndihmon me një shaka aty këtu. Oh. Paçim shpirti. Wow. Për çfarë kishe fjalën? Jahova, Lori i hëngri ka remin. Lori si banane dytësore? Nuk e besoj këtë. Oh, s'më besohet. Ti e the dhe vetë që Andi është vesh një shakaqi mendjelet. Dërsa tani do e ndihmosh me shakat? Jam një vajzë e madhe, Jervis. Vendos vetë për veten time. Por, Lori! Ah, ky Jervis do më shkatroj të gjitha. Duhet e djeg planin. Thua dot, fragra? Mirë, Lori. Ky është fillimi yt në botën fantastike të shakave. Çfarë? Asgjë. Ja se çfar duhet të bësh. Sot pas dite, do t'i thuash Jervis që më ke harruar komplet. Jo, Andi. Qetësou, do t'i bëjmë shaka, harrove? Thuaj Jervis që t'u hapën sytë dhe e kuptove që unë jam thjesht një... Shaka...
Thjesht një shakaxhi i rëndomt? Ah, faleminderit. Thuaj Gjervisit që të takojni tek ai cepi errët e palestra e shkollës pas mësimit dhe që të thot fjalë romantike në vesh. Fjalë romantike? Po, pse do që unë të dal me Gjervisin? Këtu qëndron shakaja. Nuk do të shkosh ti në takim, por unë. Do të vesh rrobat e tua dhe do të bëj sikur do të jem ti. Dhe sigurohu që shakaja të mbaroj për para se të putheni me të vërtet. Gjervisi du t'a kuptoj që nuk jam unë. Ti e nëndetson nivelin e shakave të mia. Atje do t'jetë shumë e rësirë. Dhe pastaj, unë di të bëj zera vajzash, kur vërtet më nevojitet. Andi, ti e vërtet që një i shakave? Po, filloj të shqetsohem pak për të. Ti shqetsohu vetëm se si do t'a regjistrosh Gjervisin, që të dalë komplet si budala kur unë të tregoj se kush jam vërtet. Imaginoni, Gjervisi përshpërit fjalë të ëmbla Andi Larking në vesh. Nuk e di, Andi, kjo e gjitha më duket pak si pa krip. Në regull, Andi, do t'a bëj. Mirë, që tani e tutje nuk duhet të na shohin më bashk, sepse ti më ke harruar. Ik ti e para. Mirë, pra. Bukur. Vrava dy zojq me një kur. Thuaj edhe njëherë. Gjervis do të bjerë kaq keq në kurth. Dhe kur ti them që ishte ideja e vet Lorit, nuk do t'i flas më kur me goj. Faturën të lutem. Jo, mos u kthe. Tua vetëm të dëgjoj Lorin tën. Më thuaj diçka romantike. E po, kur jam afër teje, ndjej një si gudulisje në për gishtat e mi. Dhe? Kam flutura në stomak, si më bën kur hapesh këton. Më pëlqen çdo gjë e jotja. Por cila të pëlqen më tepër? Lapat e veshëve. Më kujtojnë ato makaronat që janë si guaska, si e kanë emrin ato... Guaska të vogla? Po tjetër? Hunda jote. Duket si një salqiqe e vogël e shishme. O, mjaftën i Gjervis, sepse po më merë dhauria. Po ty, çfarë të pëlqen tek unë, Lori? Më pëlqen fakti që e totalisht idiot, dhe ti e hëngre komplet rengun, Gjervis. Ja, ti e hëngre komplet rengun, Andi Larkin. Ë? Nuk e ti kush ma ka futur këtë kaset në çantë dhe nuk dua ta di. Çfarë kishte brenda? Të kujton gjë kjo? Lori! Prit të rështojmë defektet e saj. Ajo ka një temperament të keq dhe është e ashpër dhe e hidhur kundrejt meje. Tani për cilësitë e saj të mira, po e lem bosh këtë pjesë. Por jo... Deni, hajde pa këtu. Është e qartë që ti më ke qeft. Më ke përdorur gjithë këtë kohë për shakat e tuaj idiote. Por, ha, unë ja hodha shaka mjeshtrit dhe i kam të gjitha të regjistruara në video. Faturën të lutem. Thik pas shpine! Hej, momente drastike kërkojnë masa drastike. Nuk duhet që Lori të zinte vendin tim si banane dytësore. Duhet ta hiqja qafe. Ta montoja dhe t'ja fusja në çantë tek restoranti. Atë kasetën ishte mënyra e vetme. Por videoja! Qetsohu, nuk i regjistrova ato që ndodhen këtu. Na mytë si çakaxhi është ende i paprekur. Por ti ja dhe Lorit! Një kaset ku është ajo duke të të ndjekur ty gjithë ditën si një qenush. Dhe kështu asë reputacioni Lorit nuk pëson gjë. Ti... Jo ti... Jo ti... Shkemi, shpirti, nëse po kërkon dhe një sportist ke ardhur në vëndin e tur. Shdo gote i qëra vetë. Po, unë vdes për sportistat, janë si leku plasta. E gjete zemra, dhe shumë të fort. Po dhe në fakt vjenir e keqe. Qfar? Thash slumë si ti që e gjithë tru. Pa frikë. Ti po që je shumë e mirë. Sa më pëlqejmë flokët e tua të zeza. Qfar? Larkin? Qfar bëjtë? Larkin! Dhe japra, ky është dënimi që Derosa më dha për... Vepkhët e ti. Wow, Shirley, dukesh për mrekulli. Po, shoqet më thanë që kisha nevoj për pak tualet. Dhe kjo gjë nuk është as pak puna jote. Që të pas kanë rënë nervat fare. Shirley, thuaj Andit ato që më the. A, po, ato gjërat që tha Lori për erë në gojës që kruan hundën,
Ajo nuk ishte duke folur për ty, por po fliste për gjenitorin. Po tallesh? Të dukem gjë sikur jam duke u tallur? Dhe tani unë do të shkoj të vë kasetën origjinale që të pajtohem me Lorin. Ikim, Shirley. Mos bëj presion! Hej, me sa po shoh, shumë shpejt, injorimi i Lorit do të rikthehet përsëri në adhurim për mua. Me sa po duket, pas kam shumë gjëra të përbashkëta me Kazanovën, ë? Ç'është kjo e keqe? Nuk do të lë ta bësh gjithë punën time i vetëm. Prandaj eja të punojmë bashkë dhe ma e pa të fungjer mua. Jo, mos në shqetë, mu tjetë e vetë përë. Mos sube, putala, po ma e fungjerin. Dikush të më ndimoj, më ndimoni!